Këtu ditë nxënësat u mësojnë bankave shkollore. Pas një pushimi të gjatë, pas një pauze bukur të gjatë, nxënësat, bijtë dhe bijat tona, të dashurit tanë, u mësojnë shkollave, qerdheve të edukimit, vendeve ku merret edukata dhe shkolla, ku merret dija. Dhe ata janë të kënaqur që erdhi koha sërish me shkuar në për shkolla, e në veçanti ata të cilët për herë të parë i trakasin dyrë të shkollave të tyre dhe ulen në bankat e tyre shkollore. Për ta është një qast historik, sepse filloi një jetë të re, jetën e dijes, të shkencës, të edukatës dhe kulturës. Emri madh, emri i dijes dhe i shkencës. Rrugë gjatë, e vështirë, e randë, rrugë e cila don sakrifis dhe mund, rrugë e cila ja vlen me kushtuar rëndësi shumë të madhe, sepse rëndësia e saj është në këtë botë dhe vazhdon pa ndërprej edhe në botën tjetër të shoqëroj. Dija është ajo e cila e janë gjallë njeriu të zemrën, e janë ndriçon syt, e udhëzon dhe drejton të humburin, është peshoj e veprave të mira dhe të këqija. Dija është ajo kërkimi së cilës është ibadet, shpërndarja saj është sadaka, është më vlefshme se sa ibadetet nafile. Dija, shkenca është më vlefshme për trupin e njeriut se sa ushqimi dhe ujtë, sepse njeriu ka nevojë për ushqim 2 herë në ditë, ndërsa për dije dhe për shkencë ka nevojë 24 orë në ditë. Ka nevojë gjatë çdo frymërjeje ta marrë me dije. Ai i vlen dhe i vjen atij në gjithkund dhe çdo herë. Dhe asnjëherë nuk mund të thotë se jam i pambarë dhe nuk kam nevojë për dije. Pra si jam i ngopur me dije, ndërsa me ushqim han njëherë dhe ngopet, han edhe njëherë dhe kaq me i mjafton për 24 orë. Dija të mirat e saj në këtë dynja dhe të mirat e saj në botën tjetër. Pra ja vlen shumë që të gëzohemi për bijtë tanë, të cilët sërish po i rikthehen bankave të shkollave të tyre, të gëzohemi bashkë me ta. Por ne që jemi pak më të rritur dhe ndoshta edhe pak më të mençur se sa fëmijët e tanë, dhe ne të cilët i shiqojmë gjërat më larg se sa fëmijët e tanë, patjetër duhet ta bëjmë një analizë tjetër dhe të mendojmë diçka që nuk guxojmë, të atregojmë fëmijëve tanë, e mbajmë sheft në zemrat tona dhe ndoshta dhe sytë tona letojnë, por fëmijëve tonë nuk u atregojmë. Nuk u atregojmë. Nuk e kemi biseda të nderuar vëllezër musliman për dijen dhe vlerën e saj, sepse ajo është temë e veçantë dhe ja vlen njeriu jo vetëm një ligjërat, por tërë jetën t'ja kushtoj dijes, sepse është gjëja më e rëndësishme çka mund njeriu ta marrë me të njeh krijuesin, Allahun.